Prezantimin e saj të parë si rektore Universitetit të Shkodrës, Suzana Golemi e nisi me një falënderim për të gjithë pedagogët e Universitetit të Shkodrës, në mënyrë të veçantë ata që e votuan dhe i besuan drejtimin e universitetit, por një falënderim special e kishte edhe për studentët që e mbështeten. Spari, falënderoj të gjithë pedagogët e Universitetit Shkodrës. Në mënyrë të veçantë, falënderoj ata që më votuan dhe më besuan drejtimin e universitetit për 4 vitet e ardhshme. Unë punën për drejtimin e universitetit të bëj me të gjithë së bashku, për arsye se unë e bëj për Universitetin e Shkodrës dhe për qytetin e Shkodrës, me qenë se jam një bie e Shkodrës dhe kam 32 vite që kontribuoj në Universitetin e Shkodrës. Një falënderim special që ndjej edhe emocion në këtë moment që flas janë për studentët e universitetit, të cilët më mbështetin fuqishëm në këtë garë për rektor. Kjo tregon se si studentat vlerësuan në të kushtet vështira që po zhvilloheshin zgjedhjet, edhe për ata, pjesëmarrja e tyre tregoi soranësi ku zgjedhja e rektorit tyre për të mbështetur ata fuqishëm në të gjithë punën e tyre, se pa studentët universiteti s'do të qëndrojë në këmbë. Golemi premton se do të jap kontributin e veçantë për rritjen e numrit të studentëve. Unë do të jap kontributin të veçantë për rritjen e numrit të studentëve, duke lobuar me Ministrinë e Arsimit, së pari me shumë mulë mesataren të cilët përfshihen të gjitha degët, dhe së dyti të paktën të largojmë degët të quajtura të mësuesisë. Pra studentët që vazhdojnë studimet bachelor të mos jenë të varur nga studimet e mësuesisë për masterat mësuesisë. Për arsye se mund të them një rast konkret që në departamentin biologjikimi, ku jam edhe antare e departamentit, aktualisht kam 3 mastera. Master për mësues biologji kimit për shkollën 9 vjeçare, master shkencor për mësues biologji kimit për shkollën e mesme dhe master biologji mjedisore për administratën. Atëherë lind pyetja, pse ti përvojnë ta studentët që ndoshta mund të vazhdojnë biologjinë mjedisore, që aktualisht kanë 20 studentë në këtë master dhe nuk vazhdojnë mësuesin. Kjo do të ndikojë shumë në rritjen e numrit të studentëve. Gjithashtu do të jetë edhe rritja e numrit studentëve në rajonin Shqipfolës, pra duke promovuar Universitetin e Shkodrës në mënyrë që të rritet edhe numri i tyre. Suzana Golemi fitoi garën ndaj ish-rektorit Adem Bekteshi me 2 vota diferencë, por me një mbështetje shumë të madhe në votat e studentëve.